E që tash jena gati. Çfarë orkestre pa lidhje? Mirëmbrëma edhe këtë të premte me Robi Plakët kur don vetë të borgon ngat, Santin ngat. Nuk di çka po don ma shumë, ma mira, nuk e di. Apo do gjakderdhja? E ki marrë dorë. E kanë bo të borgi këto që mos me bo bërllok mbeturina. Edhe që thujnë, të ka metë në dorë, e këtë jetë në gisht. E pifsh për shnet. Ka do pe qenë një, pa? Sa për mu e më duar. A ka dikush ditëlindja? Se vish për ditëlindje, gjinja. Cheers. Sonte e kena një musafir fantastik, kena mu knosh muhabet, një aran temin, qëto pe largoj qëtu, e unë pja nisi mas pari me Luxor Hotelin, që është në Bllacë, sa të kalon kufinin. është. Aty hahet, pijet, luhet, të natë zezat duhen aty. Sa të dilin në Maqedoni, dhe me thonë, në Bllacë. Qa kena diçka tjetër? Përveç të burgit edhe Mugi. Mugi. Mujna mi qelë, së rëzisht të kam, se edhe ka këna unë diçka. Jem me ato. Qëtë durën? Ma pish Ma shumë. Jo, shprehitit ku ka zuhe, jo, në kalim me. Ama dorën më. Tu burgu edhe Mogi janë sponsor ma të ri në Robi Plakët ku dënë vetë. Pse më shkon ka e gjelbër ta be, fort i du edhe dollar t'i du shumë. Edhe që të burgin tash në së në këqyri kamerën me të kuqe. Reklamimi në aeroport. Atole se. A më ka vetë në një? Ku të bjen? A e mund e shtash? Po shtash ti e. Ku jam? Në emision. Këtë bizneset e Kosovës, po ashtu edhe ato të diasporës, mundeni me reklamu në aeroportin e Prishtinës në numrin 049 165 444. Po morë me qëtë numër, a? A dini kujnë është? O, kur se kom po atë njeri, unë ja kom marru ftyrën. Po, zotin. Një baculet shumë të mirë, që motë të si kum përmen. Gjakovarët, a? Ka një 5-6 epizode së më ka zu për Gjakovarë, më kanë thirë, e më kanë shkujt. Pse s'na ki përmen? Shka bo, shka nodh. Gjakovari! Qa dole? A me rrit pak qëtu. Gjakovari për del me djallë, mu shëtit edhe djalli për lut, bob, 2-3 herë, blema me, a i thuni lipis, ka? Lipizës. Jo, sheqer me shkop. Sheqer me shkop. Ato me lesh që janë, adina i shkopi me lesh që janë, qysh marohet që janë i me... Aha, që e pas në arru se s'këm hungër mati asi. Lesh. Jo, i thojmë... Pa më bukë Po na i thojmë ndryshe në Gjakovë. Po na pa forcë, unë s'kena Akullore me lesh. Akullore me lesh. Akullore për njërsjetlave. Ka, ka. Zot. Gjakovari po del me djalë, të shëtit ai 3-4 herë. Ba, bre, blema një lipize, bra, blema një lipize, blema një lipize. Që i vjen? Edhe, pja blen Gjakovari lipizën, edhe djali, babre, s'pas ka shije, s'pas ka shije, edhe në 2-3 të i thonë, babre, me mos bajgare, s'pas ka shije me bo lipizja. Që dreqi, kopili vogël, që shlip mja qelë. Për nësë ja ka qelë ish me ashtë, më shme argju. Po shkon një gru në spital me lind. O, zot. Po shkon gruja me lind në spital edhe para lindjes një angel, një zo pi vjen, një, një angel pi thot, mos ki frikë se dhimbjet e lindjes do t'ja përcjellin babait të fëmijës. Oh. Do me thonë, keq ato dhimbje, ti s'ki mi ni hiç, ka mi ni burja, do me thonë, babait të fëmijës. Edhe gruja po lind, nuk nin as një dhimbje. Edhe me njerë pe merr burrin telefon, pi thot, urime lindja e djalit, edhe qysh flejte mram. O, tha, kur qyshe, haja, pse, a din të menu që dhimbje, O, tha, ki kojshia, tha, ta notën, vërtet ke, tha, qia, no. A pi bje që e ka qi gru që e kojshia? Po, pi bje. Oj, marrë veshën e vitat. Ka ka. Tha, njerë, tha, pe pyt njoni, tha, një femën, tha, apo martosh, a dina martohem, ajo e refuzoj. Tha, prej asaj dite, do me thonë që e ka refuzu, u shku në skem, u shku në peshkim, tripa me motor, me shok, ka hongër, ka pi, ka lujt golf, ka bo neja, tha, ka pordh sa herë ka dasht, tha, edhe kur tha se ka lshu atë kapakin e shol, se ka çu atë kapakin e sholës, tha u pshur, tha pa Qysh ka kërkar problemi. Që që ka ndodhë? Jetë Që ka thonë ajo? Do me thonë, e ka refuzu edhe ka, Ka ka jetu jetu i shumë i lumtur. lumtur. Mos i meni qëtu seriozisht, seriozisht e kam. Se për një me e ki, e di. Na, po shkojmë me pak marketing edhe kthehemi me musafirin. E pa humbër ku e ftojmë musafirin e sontëm e ai është please welcome Blero! Blero, Blero, Blero. Barcelona, Barcelona. Mos e prek aty se... Po, veç pak. O, lun. Fillëm pak. Do më thonë, prit Qa pak ti se ke sa. me boa. Ketë lun. Qa me borëm? Do me thonë, gratë ndron ekipën, nuk ta ndron me kajtë nonët vëzë. Dy sene në jetë nuk ndrohen. Qashtë është. Nona edhe ekipi. Nona dhe ekipi, po. Gratë. Ata nuk ndrohen me zveti aty, aty në lojtarë. Po, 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 po. Ama Pjesën e ekipi. dytë. Ama Prit se se është. duna më lidhë qëtu me njëherë, me Më qëto po, me grave. Shumë plot. Më thirri Blero ndorsëm. Qëtash? Në cilën, nishin, Po që dishin, nga, treshin, e më mirë. thirri ndorsëm, mos mujta me shku se isha jashtë. Dika, ja shkruva Blero, ja shkruva, po e kom fshi se, hajtë se vin tjetrën. Po, e fshi. Pasha zotin, E gja- E gjakovës e kjo. Soko, Soko Materu, New York. Soko Materu, New Veç York. nuk thirri mo. Po thu s'na thirë mua, unë e serdha në qëto se thash në vitin Vin tjetër. tjetrën. Po më pres me marrë tonën. Po u valloj shumë shpejt. Op, Soko Materu, New York. Bam, e di. u kapën. Vo, kjo telefoni ip ko u kapën volt të Amerikës, tërë blero. Tha bruda, tha, një por puca, tha, i kum po i ke postua një këne, a din qaj që po ti bën, a din, a u konë qështu? Të vërtet, po. Ka shku me një njëre kum. Që u ka martu. Ja, ja, se, Ja se Blero s'ka Jo, të se, në për videoklipa ky veshët ndryshe, thash. Kur e ki ka shdosën, blero? A tu ka lajmëru, Mr. A ke fol me ato, Mr. E, Jo, kum harru mi shkru by the way. E, ma shumë E respekt. kemi se shumë ke jaran edhe Special shumë. kur shkon në Zvicër, shkon taj lajmërosh, i provon, kismet. do më thonë, Ama për në handmade. meke, për në meke, shumë veçanta. S'ja shë kërkujna, do më thonë, e zgjedh ngjyrën çfarë e dush, më është me shkujt parfumi Barcelona, djathën, të majtën, Blero. Blero, faleminderit që ke gjetë ku, Luçka. Merci jemro, faleminderit. Qa Faleminderit. kotri? Qa katre, Qa qa katre. Qa ka me pos, ha? Mirë, po nina shumë mirë, rob, edhe kur ditë ti që jam, atë din, nëse në emision, si mas emision, njëjtë jena. Kështu që, kurgjë jeta normale vazhdon, kemi punë të angazhimet, s'o naj sen që Jeta prap vazhdon, kena me shtime. Përveç që përveç që po na bo prap. E që tu doshta më, e që tu të prita po. Mas edhe sa kontre. Do foto të bukra i kishit bo. Faleminderit. Kush jo ka bo? Do të më vet Nitën se ai djalë shumë i mirë, i kërkoj falje se jam më menamin, po ke shumë talentum. Se gratë mirën me këtë sen. Po, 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 ajo e ka organizu krejt. Ti ke pos punë me bo fmin. Tash, po. Në sen është e vërtet. Domethënë, ishim photo shooting, edhe në qatë kohë, po lidha për Barcelonën. Lujke Barcelona, unë të këshyrë lojën në telefon, theke, e tash, unë unë që isha veç pak, o, në rregull, po shumë, ajo vazhdoj, i kënë këshyrë lojën. Ti këshyrë shë lojën, po të më thonë, po. Kjo është e vërtet. I flakt mas futbollit edhe mas Barcelonës edhe po. Unë me Bleron dy muaj ditë kom bashkëjetu. Bashkëjetu. Po. Pyetje, pyetje pa lidhje, po a ka qenë shtatzone në darsëm? Nita po. Se për një shumë, po, do më thonë, është pesti muja, gjashti muja, se... Që e të thonë, më re? Ka fundi majit, besoj që qysh... Qysh po, po, po dhe, nëse natyral... Qysh po folet? Qysh po folet, po. E qysh jeni njoftu me to Bleron? Se po na intereson? Me Nitën kemi shoqni shumë përbashkët. Po, a? Po. Edhe po në rastësi. Rast, rastësisht po. Po, rastësisht po. Hallall t'koftë. Edhe e bukur, edhe darsmën, s'kum mujtë me ardhë, s'kum qenë këtu, se kesh në Amerikë, po bravo të koftë, pasha zotin. Tash, rob, që ka të të kallzëm? Te une që ka të re, Se diçka po flitet? Unë fëmi, fëmi kallabllak. A? A e keni kqyrë gjinin? Po. Mos thuj djalë. S'boj. Po, djalë është, a? Nice. Në kanë thonë? Jo, unë ma, unë mas mentorit mu veç çika kum bo. Po. Mu ka rritë çika, do më thonë po punon këto producente e forca, Rene, mashallah, një mleti, bënë në maj, hajde të këshyrim, nëse lind në maj, paska me konë kështu bik që i thojnë dema. Unë në maj jam, po jam binjak. Se folë me Santin më herët, në binjak. E, nëse fundi majit, po, ama se mas një stenishi të se Me rëndësi me konë shnosh. Qajo është kryesorja, bravo. Qajo kryesorja. E qysh reagoj Tara, kur e mur vesh? Mas mirë, se u gëzu shumë. Dhe sidomos kur e murë vesh që gjinia është djalë... Edhe ma shumë. Se e ka pas qef gjithmonë një... Ani me pas motrën ma të madhe, dhe me thonë gjithmonë kum lakmu shokët që kanë pas motra, dhe se... Të mësojnë bre gjithçka, dhe mirën me ty. Po, ama... Me qaj zotit dy vlazni qia nonën. Je më ka prish kere, jo anë kne. Je më do me femën anë kne. Je të hek edhe ti. Sa ki për që e mërzit, o, tho, do Patrisi. Zebre, Robert. Blero, kështu puna s'po nalet. Mirë, po Po të shoh je aktiv po edhe naj, naj album jo, po kong, projekte? Kong, po, kong po, biles një për i ty në kom i knu të sonte. Por zotin? Po, po, dhe për herë të parë që kënaj edhe kam mas emisionit kam me dalë si normal me videoklip, po kismet. Super, ani e bojmë na me, që që kena bo edhe herën e kalume, me bendin live. E keni ne mas pari një do të rëkitje për bendin që janë... Hajde, hajde. Bendi është super nice. Në është, është... Adin është knaqësi, është, është... Kush do që vjen këtu, edhe prej kolegëve më kallzojnë që kisha knu me atë bend të ditën, të natën. Shpesh, do më thonë, Robert, ta këqyri me emisionin e ki super të mirë, po ma shumë po vi për bend, se ti din me hongër mut aty, a din e me nguca një knevish për bend, vim kështu tha, pa, pa u menu hiq. Edhe sidomos tash që e kemi edhe Remën pjesë të po. Robi Plakët këtë vetë. Remën e përshëndes shumë se Remën shumë, më kemi shumë respekt për Remën. Rema. Këngëtare jashtëzakonshme. Kur niti, niti që the, qa ka të re, blera në këtë, kur kur gjëme, tha që jeta, jeta po vazhdon, anë këne po vazhdon, po. e na kena, ta, kena me ta bo që tash që, po, po, thua? Po që tash me Remën kena me knu, jeta prap vazhdon nga Eli Molaj. Vazhdon Kujtimet më vin pas Kjo dashuria jo mbaroi Me ty më nuk flas Se shihem më shumë rrallë Shkëmbejmë nga një shikim Se ti kam bo hallall Ishe shpirti Se jeta prap vazhdon Kujtimet më vin pas Kjo dashuria jo mbaroi Me ty më nuk flas Se shihemi shumë rrallë Shkëmbejmë nga një shikim Se ti kam bo hallall Ishe shpirti Aty në shtratin tonë të vjetër Unë do të ndaj me dikën tjetër Por imazhi jot tek mua Shpesh më shfaqet dhe pse s'dua Në këtë shtrat më puthje mua Dëshmitar shtrati tonë mes O më ka thënë shumë herë të dua Dashuria kur nuk vdes Çdo gjë sikur lind Edhe do të vdes Oh, bir dashuria shok Në zemër do të mbes Se po të djeg në flak Shtratin ta bëj hi Se ndoshta si ka hak E mjera dashuri Aty në shtratin tonë të vjetër Unë do të ndaj me dikën tjetër Por imazhi jot tek mua Shpesh më shfaqet dhe pse s'dua Në këtë shtrat më puthje mua Dëshmitar shtrati tonë mes O më ka thënë shumë herë të dua Dashuria kur nuk vdes Shë tash atë njeri. Më ti më shoj për në unë, ja që isha pikë klasës. A më shën? Pi, pasha zotin, qontën, edhe në qyshin konë qontët në shkollë, në bankë të shkollës, që e ke pas ato kështu me shti qontën, po. Mos ka, si po... Dikujna ju kap ke qonta pi sakëzava, dhe se si e kanë kësu, se anë që mu pi spremës. Një shok jam i s'di ke me thonë sperm, dhe ke, e, pi spremës. U kap ke qonta në të. Unë e veta për Pasha piano. zoti, po. A për piano, a? Piano të veta, unë. Një arsimtare e biologjisë, kërsa re ato çarapat, më vonë një ndalë, ma ne kështu të zezat, hula hoop këtë, po në gjyrë kështu nude, dhe në gjyrë gjyrë të komës, po. E i dilshin ka pak edhe kimet për mes, edhe në kështu, po. O, kur e ke ajo në klasë, po të ka zë. U shkepshim. Ka po fillojna me xhirime, a? A keni xhiru shtu, a? A s'kem prova shtu? E, qysh të dok, Rema ta qonë. Rema është fantastike, se me Remën edhe kena punu bashkë edhe me një studio, Remën e njoh shumë moti, gjithë njohëm Remën, është fantastik. Këto që janë nisin me shkronjën R, Rem, Robert, Rantiona, kështë Santiona, Rantiona, po këtë po të ka, zej. Ran, ran. Ran, ran. Blero, a ki naj kongë që kishe veçu gjatë gjithë karrierës tonde? Unë e kom një që ta veçoj, edhe që tash të kallëzoj një rast. Hajde. A mund me më throstir. Ishim Big Brother edhe më shkoj ke nerva, abden nuk përlojsha me të. Tash E ti mu sar, hec. ha, e di që edhe unë ty Blero, boll. Tash sar të mbledhshim na natën, a din të folu na, po bre Blero, na abden, na shta ora 6 mëngjes, qysh isha të fol për Bleron, veç ma shojke. Fotografia Bleros, gjithë, do me thonë, Normal, gjithë. Prima, e shështë, po, po, regjia, regjia. Pat, po më duket pat ridhen se ajo kongë. Se. Në Big Brother kur kem na me Santin, pa 30 se non stop një farë formë, bo që e kongë himni ati farë Big po, Brother. Krejt kohën, sa orë të pa që probleme veç e lëshojshin. Fotografi. Kur dola jashtë rove po që ka me fotografia, u po, kon, ma, si, ma, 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 dini që po ndodh, a dini, kur Po, dem ma ne shekit, para më një herë njoft kemi xhirime dhe më shkon nerva, para më no, Para më unë 24 orë. Jo, ora, unë 24 orë. Non stop atë, e di. A e din? E di që është. O, ja bëj ke shuni, bre, se kjo gjakovare, o, shuni, nuk u nalë shumë. Ama, ama edhe Santi e konë fantastike, seriozisht. Faleminderit, Blero, dhe Valla. A ju merr molli për me ju? Po, mu po. Po? Mu po, valla, po. Unë Se e kena tash kalu mirë. Tu e këqyr fermën, se që tash kjo Jo, kështu, treshi ka po kemi dhesë këgja. zveti, ama më falë. Okej, me zveti si banor, ama kështu si, si koncept. Si koncept, Me i abet mu, mu, Ja, ja, ja. mu goju aty valla problem. Po, e, s'është Ja, po, letë. në me kom. S'është letë. Ja, ja, nuk Kjo s'ka mujtë. Kush, kush s'ka thmi, kush s'ka obligime, dhe me thonë, ja them. Ja. Po den, s'ka çka hup. Për thmi. Shta tiktokera që po hinë, u knaqen. Bash. Po s'ka që a ki dhe najkon? Unë ta veçova një, a ki të najkon që A, ta me e kështu. veçan po. Mu më pëlqen ajo me shkurtën që e ki. A, pes. Po, Po, ajo shumë e është mirë shumë e është, mirë. Faleminderit. Edhe ty të Interesant është. Që ajo- Fotografia. Fotografia. Po ma që shka mundësi me rob, dhe me thonë, është një kongë para fotografisë që është shumë ma e, si me thonë, ka kap ma gjanë kuptimin edhe në Evropë edhe në Turqi, e këtë është konga ktheu ti. Prap Po. shqiptar- Edhe ajo është. ktheu ti. Po, nese, a dhe na folëm tash pak si ma... Po, ama ma- ma- prap fotografia të shqiptarët është... Ah, fotografia! Po dhe po. Si musician, a din kur të folë, a din e, e kena një farshije tjetër. Ama ketë diçka tjetër dhezë. Që aja që, që të pëlqen ty kur nuk dhezë. Është vërtet. Pasha zotin, po. Hajde, Santion, se theshe, ko me myt, ko me myt. Hajde. Jo, do shta me vetë se Blero për fol shumë për lidhje, për martesa. Mas, këtë- mas, Po, ma, po, ma, ja ma. tash. Jo, po du me vetë, a, ka- a të kanë ndiku në esan në karrierë që kësan? Ë, Ka nashta edhe ka mujt me ndiku? Po unë s'e kum ni që ka ndiku në esan. Kështu personalisht jo. Ty s'tani, Po jo, po pas, pas pare si japi. e di. Po bre. Kështu që mos u merr me këtë sport, mos, se I don't care. Është jeta jeme vëlla, më bëj çfarë du. Jeta se cilit bën çfarë don. Pse po çka? It's okay. Jo, More- jo, pajtona me ty plotësisht. Free spirit, Po Blero. shpresoj që edhe ata trit, ma trit që janë që që edhe pse e merr në komente për dikujna, gjykosh për dikujna, s'do më thonë ajo kurrgjë, ti vazhdo jetën tonë vëlla, se në komente dikujna kaq është edhe ai ti të vazhdo jetën e vet. Tani ti më marr më atë energjia? Jo, po. po. Asnjëherë. Jo. Veç të bën ma të fort. Fiks. Po, ka ti është 78, 79? 78. 78 me muje ti, po. Fiks. Do me thonë, qika sa i ka? Para i bën 16. 16, po. Edhe një djalë ti e ke krysht. Ja, top. Ha? Me martesa s'do me thonë, po me thmi, Unë e kisha thonë të kundërtën. kundërtën. Të kundërtën. Me martesa u kry me fëmijë, do me vazhdu. Me thmi me vazhdu, bravo. Po, pse jo, vallo, veç kushtet me pas se pasha zotin në ekip të futbollit kisha bo. Vallai. Blero, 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 tri darsë ma i boni. Qyro në asnjë si martu, A ti që ka njëri ko... tjerë. Ngam, Santi, a ti që ka kolegë tonë që janë martu në katër herë. Edhe su bëj madhe. Po, more? Ka, po, more, ka, që sho. ka. Po su bëj madhe. Ha, unë s'po di. Ti, Po Blero, s'ka lidhje, bon, s'ka okay. Punore. Po, ja, ma, s- Sa keni diferencë? Unë Në një mosh? Ë, 17. 17. Po. Sa shtë? Tamam, vjet, fix. 17 vjetë, po dhe. Edhe Blero s'do këtë për vjetë që i ka, Si po ti njej. 17 pos. A ti s'do këtë vjesë i ki. Na nuk e tire një farë. Qa një mërë gjenerata ju i kështu? Pasha Gjenerata e ardhë, zotin. 78-at. Gjithë u kuna ajo, dihet ai sen, po që tash në stop atin çka s'po postojnë, e çka s'po qesin. Do me thonë, një mashkull i lumtën veç me qika të reja. Me, do me thonë, me pas diferencën në moshë. Ju jeni shumë pjekeni ma herët edhe jeni ma të mençmi sene, do me thonë, sune, sune shtymë me juve. Në 17, 18, 20, deri 22 vjet me pas ma të re femrën, po të kallzoj. Hajde, de, ja. Ha? 22, hajde, okej, në rregull. Qere, Rob, në varet e çfarë moshe je. Tash, kur E ti je po dhe unë s'po thom me, 47, po me 60 me morë një 35. Ama po që tash, që varet. jam 48, 23, 4 vjeqe. Po, Sa i kiti? Ja, ja. Për me kom, sa i kiti? Na, Sa ti sa i bone ti rima? 31. 31! Që more del pe këtu. Ju se pas na ditë mëre. Rem, sa i kiti rem? San që s'dokna. Se femna s'po mi pyt. 33. Jo, ti rreh se këndon mirë. E, ti, ti bashkë me Santin, so babuka boni. Babuka legendë është. Ballën e kena këtu, matë Edhe ishte moshumin. futbolleri i mirë. A keni lujt? Më vëro me lujt për herë të parë para një një javë me Babukën, futboll kështu, në Termina? termin, me U dosta. anku pak, tha, po shtyke anë i kne, thosh, që menove ti? Jo, Po de, po shtyke, ti janë ku që... Po, gu, guri o pikonve. Hajde me ato Blero, pyetjet, Po, i kom do pyetje se me më tranove. stres. Kush, o vallovi që bëhet që të s'janin. kush... Po e në më në Bleron mirë, në gjo. Ti, e, Gjakovarët me spec e kam pytë gjithë, s'o ku zheri. Pse bre Blero? Ama ma janë shumë, ke ja, saj? ja, unë e kam shumë shoshni Gjakovës, E edhe i di. du shumë. E di. Edhe ba shumë rrijet edhe knashna shumë. Nusja prej kojto? Është e prezident Hasit. Me Has. Hasit, po. Okej. Has, A e ke qelë qatë birë? Po, e këshira më herët Po, po, se ka qitë atë. më shtini Rema me qelë. Bravo, hajde gëzuar. Vokalin e saj. Gëzuar, gëzuar me Tuborg. Gëzuar se. Blero, a ki tradhtu në hen? Ose atë kanë tradhtu? shive, no më sash. Ja, kallëzo. Aj, sa a thati se janë Bleros. Qa thot njeri këtu? Vorë dhe qka me një tradhti? Ti e din shumë Qifti jë, mirë. qifti jë të merë tradhti. Unë e ti po kalojnë atë që, po bashkëtojnë, ë? E pas na shimrom njonën pa hiri, ti e merë tradhti këtë. Po leve në unë qifti. A kjo se mon men? Po. A, po kthejnë në shpe? Që dajo sa punë së është kargjohet. Qonë me njerë, qonë me njerë gratë, thënë, që? Që qifti këti na qyshim sëna ne këne. Po pse pënxirr për situatës, o vdo? Jo, Kë është pënxirr? Kë është pënxirr? Se situatja ku më gjitë emrin që saj pjesës. Mo mos na tranoj, mo. Mos na shashtrit. Hajde, hajde, do pyetje. Hajde, Blero. pa- Hajde, pyetje më Jo, jo, interesante. Po dhe më interesante shka, po. Mos u bë se Ketë këna tradhtua, ti. Ke ka një Pa, ketë ka një. Edhe du me ja nisë qëto pyetjone, me bo. Pse kështë s'po të pëlqejnë këto forca që mi bëna? E këshërë me Ma shumë na i sen. Që ma ti fjallë, mi isha fort për forcë, që të për të katre, hajde? S'ka pyetje s'mu ka bo sa ti tash, mos tani. Po, dhe? E, Po, unë e i di kejtë, e kum vetë shumë. Ti që që të fort thu si e konë me të në Big Brother. Që dhe Para, ne. para. Ani që një pyetje pas në qëto. Po kjo s'është me spec veç hajt. Kur u kun hera funde që ki kajt edhe pse? Ë, Se Blero është i ndishëm kështu? Jo, jo, u kon, u kon kur kolega jonë ndroi jetë. Sa u kujtohet mu. Është poti. Okej. Nëse sot ish dasht me zgjedh dashnin ose karrierën, cilën e kishe zgjedh? Jetën. La vida, la vida, la vida loca, e, që harrëm këto, okej. Blero? Nuk mundesh me zgjedh mes tyne, është thjesht No, jetën, moj, jetën po, dhe dyja të shijon. Apo më vezloj Okej. Ka sakrificë pak aty, po. Apo Shumë më bukur vezlojnë për thaj? dokën. Dje, Dje i bona. me kome, me dure, me ketë. Manikyr, pedikyr, Ku i bone? u knaqe. Në dur. Po kuj bune fet në dur, vëllon qëtu. Ë, S'po dojna mi bo marketing vëllojnë. Po Tani shkoj dhe të paguajnë tani. me femra, me thoj, me manikir, pedikir, zeqir, ketë qëtu qka hinë. Qka? Ish, ko që po vizlojnë apo më duket? Bajagi. Ndryshimi, a, bajagi, po. Jo, ndryshimi, ndryshimi. Ndryshimi është. Ndryshimi është. Blero, a ka nej thashe them që e keni për veti, kështu që ma, ma i qmenduni që ka qenë? Po, more, sa dush. Po, po, dhe ishtë diçka kështu ma crazy që u kone e një. Qatë shumë ka, si të vëlla, s'po di. S'po di në një, a ka, ka më në mendje që unë, për mu, thojnë, çka do? Kështu në një që po. I ka bo buz, to, ku me di, ku e di, në, kot. I ki bo buz, Blero. Blero kur Sa e buzë, di. kur po. No. E pa ta vetëm bing. Ej, Sa i e di. thash, në, Blero, a ki naj ndërhyrje përveç hunën? Po, hunën. Më tha, jo. Edhe Pas- dul jashtë, Edhe e ke bo, veç as se ke pas keq. A e ke bo ti për kështu për që ke pas DVM, edhe ma Jo, ne kom ke bo bo që kom dasht pak. që ke pas qef, po, ama se ke pas keq për me bo. Edhe botox je ndër të partë që ke bo, do më thonë edhe të pa ta pyet atë, se ej, mus ma ka Ama- pranu mëre? Nuk ma ka pranu. Po lejsa ty ka pos kamera. Po de, tu jena në shpe, jena në shpe në këtë. Jo, tha, po. tash qysh më jo, që i të Ka pos kamera, ora. Që po ma nesën të veç atë, kështë në shpe. Një me, se u pat bo, që e më rapshe, u pat bo buj, që ka bo botox edhe po fillera. Po që ku vëllë s'u kuptoj, ku e problemi? Jo, as pak, shumë mirë që e mon vetën. Bravo. Jo, më zotin. Unë jam pro, unë kurrë s'jam kundër këtyre seneve. Unë gjithka e tregoj dhe jënë mytë më shkujtë dhe moshkë dhe tash të ajo që i bëj, po më tregon që po lajmërona, dhe që ju ke tregu të e falimderit, a në këne plot moshkë po shkojnë. Pse më rëllo, më pes vija këtu si pentagram. Bash. Më hedhë ke, po, kur i këshirsh agjerimet, edhe tash ti kur fol me mimika, din tu koncentru, pes vija. Më, Mu teke në televizor me bo çelësin e violinës, në boll temin. Tash u përfol shumë se e qiti një reklam kë edhe krejt unë ja shkrua një koment. Për den, të dentistin diçka e çka po? Jo, po. për botox. Tash më bekë më pas ke rrejt. Unë menaj, unë, ja, unë menaj që është normale, vlla, pse mos mi majt vetën. Edhe kjo që është e qysh ndihesh, po din Ku e problemi? Se veç po të nguci për Blero, ti e din që të nguci gjë. Po po e di, e di. Për të madhe ti mu. Ato ulëset, e janë big. Ulëset e kerit, a o ma mirë mi pas kështë të edhe të vrashta e të vjetra, a mi, mi, mi lyme të shkëlqy ato lëkura. O, si jam mërë unë e kundër, unë jam shumë pro këtyne seneve, unë e veti paj. Shka pjedhe në hospital, pra? Du mi nguc Bleron pak. Ani, ani. Edhe një, dy, tri copa, edhe... Edhe shkum, se bëllë mu. Pe knojna një kongë. Tha ky, s'ka pyetje që s'mu ka bo dhe ketë ju ka përgjigj dhe... Po, po. nuk është që... A po që nëse në lajle, a jo. A, Blero. A ke pyetje për me? Blero është shumë loyal është. Është shumë loyal. Për me? Po. Kur, kur të martohet? Është shumë loyal. Edhe shumë ja kena vlerësu qitë pjesë edhe mrena dhe në Big S'ka sen më të mirë me pas qitë sen. Jo, sinqerisht, unë kom qef me nguc Bleron, kështu se kom tash një relacion ndryshe me ta, po për ndryshe, unë e kur jem konë tu la në banjo najherë, Blero kur ka hi në banjo, ka i qështu. Ja më shumë Blero, bravo, ti se ja, ja, këtë në kanë, jo, jo, keni pas atë atë xhamin që është kështu jo, që shihet për xhamin. Jo, po krejt, jo, jo. Po, a? Krejt, po me bikini na kon. Me bikini po, femra po. Blero qatë shumë ka pas respekt, ka din S'ka sen më të mirë. Po, s'ka sen. Zakonisht unë, pa, mos të bëhem tash këtu pop, po zakonisht është çështje respekti, se se di, nashta edhe, nashta edhe mosha jonë, robi na rrit pak, kena pak tjetër, si me thonë, background. O, pasha po, zotin. Po, edhe nuk shkojsha ku krejt për më njëra, ja, ma po. vonë, bëjsha gjem një herë, tani shkojna, po, po të kujtohet, sënë. Marakli, po, marakli ta njëtën, po do me thonë, jo tash adin mu bo manjak, që ata që jenë qështu që, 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 që duken, që ata Jenë ma të këqijt, ma të zitë. Qysh që duken? A din kështë me që munon, fort, a din kështë të tankon e shprejn, e shprejn, a din kështë... Aj, shpe, zëzë bëthës ta këshyrë grun. Vjen me nejtë ta këshyrë grun, shta, jo manjak. Jo, jo, rob, rob, kom. Në kohë që është atë, mosha jo, tjetër muhabet është. Këtë është okej, këta këta ma të ri, okej. Po, unë zakonisht vetë kur qona, në shpi tem, kur jam, shkoj në gym, një, një orë, dy, mandej boj tush. Edhe nuk u përshtat edhe si orar, edhe si, edhe thjesht, atin, nuk u vënej sana ajo, se na kena pranu me shku me një shpi me jetu, si do që t'jetë, okej, Qashtu. fine. Po, edhe, edhe mu, thjesht qashtu i bik edhe isha shumë fine. Nuk o najsa se fundi fundit, Se është humuru aty na... Qashtu është. Jo. Bëllë me të pos që adin, unë falë adin se kërë konë të lotje, adin është një farë respekti, është, po, që apëshë që me përmen, mos e kishë bo, që të se kishë përmen. Po, se e kum përmen gjithë se më ka pëlqy shumë si, na ka respektu krejt gjini femnore jashtëzakonisht shumë. Faleminderit. Po, apëshën që nuk ka rruzën. Që tash kena me bo një kongë. Po thua? Ku e ke, kush ta ka bo tekstin e qësaj kongës që kena me bo qëtash, me bend? Ah. Gishtin e mesit. Ha? Me ti futbolleri. Gishtin e mesit? Barcelonës. Ti e din kush i bën këto budallakina? Kush ta përmend që mund i bën këto budallakina? Hajt, hajt. Pe 4-5 producentave ose tekstuesve, në kush mund i bën këto ideja? Ishte ideja? Kush ta përmend? Nurdelja. Por zotin! Ma kopil s'ko. Kur ke ajo Gjemilja, kur ke këtu në emision, ajo e pa qitë qatë kongën. Po dhe djalo e kitë vogël, po dhe edhe erë këtu. Thash me kon, jo ke pe pytë, tha me kon ke pas qef me bu. kongë, ose kishe pas qef me bo kongë, tha me Sinan Llasalin, tha edhe me këta, tha po më ka refuzu. Po, tha. A me mu s'kish folë kërkush, edhe më qiti në pozitë shumë të keqe, po, nuk pa të më i të kojtë. Thash, bën e kongën unë e bëj, thash, a kush të ka thonë ty që ka folë me mu, thash, s'është e vërtetë, se më vike keq, aty më qiti kështu, po, mas një jave që kërë më ka thirë. Te nërteli jam, apo vjen e kum bu një, ku po shkoj aty, o sa të madhe paske. Nëse djali s'ka rrajt, kur gjë? Që aty për që aty i gjene ato. A do të thonë Nurta, a? Nurta, e përshëndes. Kopil është. Gjëna që, gjëna që është i Gjakovës është djallë. Po, për që ato që është i Gjakovës është. Do me thonë, titulli i kongës është... Nurteli është një, do na mi thonë kësa ndro. Nurteli është një ndër njerëz që e respektoj mas shumë ti, prej fillimit karrierës ti, sa ju konë një ri, kur po. të orë me punu, dhe është një ndër ata që më ka dalë i fjalës edhe i besës, unë ai e dina edhe thjesht gjithmonë e kom falenderus. Shumë më me rëndësi se producentat jo që e bojnë me qëllim, po janë tepër busy, e marrin shumë puna në këne edhe ti e ke bo kongën. Me nëzi s'pret, a din me ta qu pak demër, me këqy qysh ka në këne s'të lajmëron, e s'ta kthen. Des, ki qef, ti a din me ngu qysh ka dole, sene po, e kjo është kështu i përpiktë. Anive? Zemra anive? Gishtin e? Gishtin e mesit. Komën e mesit. A keni në e më romë? Po jo, kur gjithë atë pas ka i pa prek. Çfarë fore me pa. Kjo është kjo është e 80-tave. A, po dhe bash. Blero, kur i bën këto listën, kur i bën këto ftesat për darsëm, A ka pas dikush që ka thonë, Blero, mos, atë në kështë mos baj gore, atë mos baj gore. Jo, s'më ka ndodhë, hala. A, s'ka ndodhë, hala. Jo. Jo. Ju ka orë të ketë, si mu që ja fshiva. Ti më do kësë më kujtoj, më një listë. Unë e veç një darsëm. Qollo, veç një herë u ko njëri martun. Njëri martun, po. Po dhe? Hargjime, pa sha zotin, e tri darsma. Ka gja hargjime. Një në Shqipni e pa të bo. Sponsorat, këtë sponsorat. Këtë me sponsora. Po, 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 edhe në Shqipni e ke bo atje. Jo, kështë për kësi sene je motherfucker. Po është gjynah mos me shfrytëzu more? Po more pse jo? Bravo. Gjynah që s'martohet edhe njerë, kësi që të të kalë, të të në kishin shkelë gjinja, që të më të kalëzej. Me, ishim i edhe na, me band, me ketë, me me. Ta kishin gjiru Produksioni jonë. Pasha zotin po. Veç të unë jo, të ti po. Te unë. Sëre unë kry. Ja, diçka vinë në syneti djalit. Se mu martu mo. Qështë jetës nuk i dihet. Po, në syneti djalit, atë çka do diçka në i ditlinja, çka do që kime mos, e ki bendin për neve. Ama, mirë që janë të registru. Po, po. Jo, po. me të kjo, më stani. Po, se në montazhën e veç apo i forcës, fshije që të pjesë. Fshije se po na kushton. Po. Qa ku thonë, me një sint, më këmë thonë, veç me një sint. Jo, këtë bendin. Qyre pas në një pyetje po. qëto, po tash unë ja lidha përgjigjen me njerë. Me bu, me ta. Qa ka sot ndryshe te Blero krahasur me 10 vite ma përpara? Qa ka ndryshe? Po ta merr menja këtu. Shumë shka. Gruja! Ndryshe. Shumë shka. Shumë sene. Shumë shka, shumë sene ko. Ndryshe. Po edhe edhe ti ko ndryshe shumë sene, apo? Para 10 vjetë sante, ma, po tash menoj vetën para 10 vjetë. S'm kanë gjoftë kërkush. Në gjimnaz po, po kështu. Para 10 vjetë, kjo konë martesë të parë. Po dhe, po, alo martesë të parë, para mëna. A? Po. Po, po qështu i bjen? Ja, jam ko. A? Dytën e po. Në dytën e kona? Në dytën, po. Sa më kujtohet më? Nishi di, cila, cila, dhe në, ai, Fadili Gostivarit, e njeti Fadil në Gostivarit që ka pas diskotekën atje. Golden, Gold, Golden Eye. Golden Eye, po. Edhe i shortha një mangup, nuk, nuk pagujke. Birma shishën e viskës, unë jam Rambo, nuk paguj. Rambo. Ai kamarieri i ri, a din, thot mo se unë e dal me nus, a din, edhe Fadili aty në shank të nejt, kështu u veshkesh me kerske, nuk u doke mangup, po me bu me qëtin dorë të preshke. Kur patëm shku ma herët njerë, po shkojmë me bu muzikë aty edhe ai djali vet, i vogël. Po ku Fadili? Babi rraf punëtorët. Më ka dytë, tu i rreh do mjeshtra, po se jam në shumë. Ku gjo? Që tha babi, tha tu i rreh do mjeshtra. S'tash vjen? Edhe shkon ai. Ave Fadil tha ky që në tavolinë tha nuk po do me pagu, tha shishën e dy, dytë e murë viskit s'po pagun. Kush u ai tha që që ty, tha po thot jam Rambo. Kush? Rambo. Edhe e ka pas një stil të ka afru kështë su bukur gjotë që mos mu prish neja. Pse be tha se pagun këto? Tha unë jam Rambo, tha s'paguj kurkun nëpër lokale. Tha cili Rambo je nishi, dishi, treshi familjen të ashisha, sa të në... Së konë me shne, në konë disa lejë, në konë po. Veç e këna po shkolla, të... Edhe ti, për të zënë martesë të vërë, lo. Kthehemi pas pak me rubrikën Pulat e Robertit nga Baba Hepsi. Pjesa ma interesant, ma e mira, rubrika Pulat e Robertit nga Hepsi. Me 15 prill u çel aty, apo den në Gjakova Park. Po. Kam marrë një ditë për Hajde. Po në me kom. Shkojmë, po. Hajde. Kur dush? Të ty e don Gjakovën shumë. E di. Çka? Që do me thonë? Që do me thonë? Gjithçka. Nice. Po, u konë shumë e mirë edhe shumë interesant, u konë edhe hepsin le që e sheti të tanë se kanë qatë shumë pika, dhe unë ka të këthej shkryte e, e she. E plus janë Mitrovicës. Plus janë Mitrovicës. Bravo. Bravo, Mitrovicës janë. Po shkojmë kallabllak qështu qysh jena shoqni, në heps mi provu non stop me qesin oferta të reja po bre, edhe hapjen që e kanë bo me band, me muzikë live, me sene, dhe alo po përmenet. Kështu që mos e lëni pa e provu hepsin edhe këto ofertat e reja edhe pikën ma të re në Gjakovë, pra në Gjakova Park. E na po shkojmë me... Me njëherë. A, kush me bën, a pe bën ti? Unë. Aha. Jo, unë në ty. Kon? Në unë. Hajde, hajde, ta bëjmë ty. Unë. Po, Blera, lezeja. Ah, okej, hajde. Kush ka me thirë? Në telefon thirë nga një klinikë estetike. Dhe thojnë. A Blera aty? Dhe thojnë. Ti kish ti. A ki qef me bo ndërhyrje diçka tek vetja? Se po kemi dëshirë me realizu ne. Çka ju thë? Kësi oferta ta në kohën ka që sa mirë që po thirin. Alo? Po. Përshëndetje. Po, po, Santi. Prej kuj? A, po, po, urdhno. Ndërhyrje estetike? Pa, ju në... Nuk ka që kom lona e sam pa bo, kështu. Ama e thuj edhe për mu. Po... Në të në bërë me një termin. Po, more pa problem me shumë qef. Qëtu e kom edhe Blerën edhe Robertin, a bina tretë bashkë, edhe ta bojmë një reklamë të mirë. Veç mos na shti me postu aty na aty se e morin vesh keq që kena bo. Pa tjetër, kur me ardhë? Se qatë ka free, me një. Botox e U kry para se me shku Robertin në Amerikë, po vina, botox e keq që të pe bajka. U kry. Loqka. Faleminderit shumë. O femëna? Okej. A e merë? Seriozisht që thu? Roberti, Roberti. Që po vim, po. Hajde. Pëdin. Hajde, zamër, faleminderit shumë. Po. Ciao. Po more që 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 i kemi... Shyqyr që janë. S'kom lonë sen pa bo. Kejt. O, pa pare. Kejt, kom shku mi bo. Kush e ka radhën që tash? Ti. Unë, a? Hajde, bre. Ti ki me thirë, ti ki me thirë. Unë me thirë. Po, sot dikon që të pëlqen shumë. Hep. Po, kuku bre. S'pe thirri po. hiç se që të e kam. Ki me aktru që e ki thirë gabimisht. Ah, do më thonë. Duhet mi asil muhabetin qatë mënyrë që ajo me ardhë në shpi tonde, mu taku. Qysh ja bën? Edhe mi... Kujdes mos ta shoj numrin. Po, dhe. Shtena aty poshtë për fundi. O, me të foli çdo ditën e që ku e kam Që e din e ki të regjistrun Po, e më duket. Rit... Mi se për thirë doktoreshën pa hiri. Alo? Ej, që aty të pas të thira? Ku me dit ka met numri i fundit të që falim? Qa ka tre? Jo me Santiona. Të në xhirime jemi të, të emisionit. A, do me hongër? Po herë zhvelos në herë se ne kena këtu sponsor kryesor edhe... Po. Jo, për në me kam, se, se ti e din që unë direkt, kështu, i, i, i bi. Po, jo, po ta me thirë dikon tjetër, po veç masi u lajmërove edhe s'ko ke tu bo sen Netflix. Po, hajde që të në këqyrim bashkë, lërë. Netflix and chill. Ko, ko mërë ta binë zakonisht ma shumë edhe gjithmonë, gjithmonë e marrë një me veti, një kofe. A me orë të tja, po vjen të tone? Mentor atia, unë unë ta qifsha. Po, po që shëndrove zonë kështu o pes? Je bre normal. O, valloj si ka përmen, merë këta pullet më së majtë pa E dite! Shëndrove zonin. Blero, Hajde, në Edhe ti pas keme thirë dikon, se zakonisht na thirin dikon, po ti e kini telefonat shumë thjesht, pa komplikime, pa situatat sikletshme, se na zakonisht i kena pak në siklet i shtim këtu musafirët, po ti kemi ja bo një telefonat, kime thirë Eronitën. Grun. Grun, na trego realisht çka i kishe thonë. Okej. A mi kallzu numrin? Edhe ti... 911. A mi zi? E ku pos një shekull e ka pos të regjistru në policia. 9. Njësia speciale. Po. Qele mëre telefonin. Ha, zemër, qa bona? Që? Telefonin barka e këtu të. Të robi shtu, në xhirime. Ja, s'vënom shumë. Pse? Tash shpëdëra me hongër pak. A ti marrë dhe... Ke bo të shpia? A, se kipër kam në boti. A, e vetë e dyta. Ngam, uh, për qatë udhëtimin në Sarajevo që kena pas me shku, s'po muna më ardhë. Po s'po mundem se kam udhëtu jashtë, kam koncert. Po, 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 tash në kam. S'muna se ti e din që e kom punë. Për idare, o vlla. Idare. Okej. Vi, vi në shpi, vim. Po, nuk o që s'vi në shpi. Po kur vi nuk e di. E di kur dalë, se kur kthehna. Vetë nuk je. Vetë e di. Okej, ani, hajt kur vi në shpi flasëm, po... S'kam që me bo. Ma e di, e mësu, e mësu, e di, e di. Sarajeva nuk livrit që aty është, po i marrë ju katë pare të ishtë në xhep, shkojnë në Sarajevë. Ani, okej, flasëm kur të vi në shpi. Që se të i është. Okej, okej, hajde. Nimi, qa. Amër Blero. Amër Blero. Trupi u mësu po flok dhomin. Jenë ma të dishme edhe shtatë zona në këtë dhomë, po dhe... Kë, kë. Po Blero është i mësun, besoj. Ka përvoj. Të ja thu, qka? Po ma tesh për Sarajeva? Rrëort, e? Dhe den? Dhe den? E, ishte knaqësi dhe kalu tepër mirë. Faleminderit. Gjithmonë kalojna mirë, po edhe sonte ke fire. Ja, faleminderit Edhe suksese edhe me kongën, besoj që... Blero, faleminderit shumë. Se sa ka dal, halo, po, po de, ama është e kapshme dhe e bënëm tepër mirë. Faleminderit për ju dhe të bendit, u kënaqëm. Prifte mora, suksese në gjithçka edhe... Qa për rinim, Faleminderit shumë, zemra eme. Qikat janë... S'ka me to heq. Kush ka vajzë? Bash është e botën ka, po dhe sidomos për baba janë qikat, po edhe, edhe djali tash ka mu knaqë edhe qika me to, edhe ju, edhe në të bushit në ditë lindja në esen, dihet që neve na ki mrapa aty. Ana që të ty logën. Bendi robi plakët ku të në vetë, po te, për shatë zotin. S'ka nevojë se i vetë, jeni brendë tash, s'ki çka. Përshëndesim diasporën Unë e kom një përshëndetje, se më ka... A, ti që do po, po, ja gjithësysh, mu ka prish kerri. Audi, O, pes. Edhe du me falendru atë, atë njerin tamam që po ma ndreq gjithë kerrin, që e thirri, do me thonë gjysë natës e thirri. Sa prishet kerri ty sonte? Po, është shumë shpesh më prishet Blero. Më ndreq kerrin gjithë. Po, Audi po, aty është shumë të fërta, interesant. Po më prishet se unë e hi nëpër gropa, shkoj në Gjakove, kësi, edhe Koli, faleminderit shumë edhe djemë të atjem ranjep, se për një me I kom lodh. Koli, a? I kom lodh. Koli? Po, thank you. Edhe, edhe servisat, edhe të modhin, edhe të voglin e ketë mja bo santit, se një santi e kena. Hmm. Edhe mos ndodhë mu mu prish. Se mu prish në Shqipni keq a keri, a din? Mu prish. Robi plakët ku don vetë, çdo të premte ju duam shumë, mos harroni me bo subscribe edhe në Facebook, edhe në YouTube, edhe në tona onë, katësh gjithandej. Thank you, shifemi të premten tjetër. Bye.